Emigrimi, lumturia e hidhur. Unë jam pastor Sotiri, një emigrant si ju, dhe duat ju inkurajoj dhe bekoj në përmjek ti emisioni çdo emigrant shqiptar që jeton në diasporë. Historia e njerëzimit është një histori emigrimi, por a ka një udhëzues për jetën e emigrim? Pse kemi mall për njerëzit dhe të afërmit tanë? Këto pyetje do të marrin përgjigje në një seri mesazhesh nga pastor Sotir Anagnosti. Të dielën në Radio 7 në orën 13:21. Përshëndetje të dashur dëgjues. Unë jam pastor Sotiri dhe jemi së bashku sot në emisionin Emigrimi, lumturia e hidhur. Të dashur miq, jetojmë në një shoqëri ku fëmijët përfitojnë nga prindrit e tyre. Disa herë, kur një fëmijë rritet në një familje besimtare, fëmijët përdorin mashtrimin, duke thënë se gjërat që ata kanë fituar, a suksesin që kanë bërë, e kanë bërë me ndihmën e Zotit të prindërve. Kjo ndodh dhe në politikë. Mund të thonë që fituam zgjedhjet dhe Zoti na ndihmoi dhe dolëm fitimtar, kur e dim që nuk është e vërtet kjo. Imagjinoni besimtarët në këto parti ta thonë këtë. Kjo është fyerje e emrit të Perëndis, mënyra se si fitohen zgjedhjet. Si mund të ndodh kjo? Kjo ndodh kur fëmia u kërkon prindërve të luten për shembull për provimin dhe nuk lexojnë më si kopjojnë. Gjithashtu ndodh kur një djalë ose një vajzë thonë se Perëndia u zbuloi kë djalë do duan dhe kë vajzë do duan. Akoma kur qeverit bëjnë ligje antibiblike dhe antimorale ose antinjerëzore dhe thonë se Zoti i do dhe që Zoti i ndihmoi për to ligje. Të gjitha këto ne i shikojmë që ndodhin në jetën tonë, në të sotmen dhe i përjetojmë, por a flet Bibla për këto? Ja që kjo histori ndodh edhe në Bibël. Jemi tek jeta e Isakut, e Rebekës, e Esau dhe Jakobit. Jemi te libri Zanafilës te kapitulli 27. Kemi parë aty se si Perëndia i kishte premtuar Rebekës para se të lindin binjakët, dy fëmijët e saj, kishte premtuar që Jakobi do të bekohet dhe jo Esau. Nga ana tjetër, Esau bën zgjedhjen e gabuar duke shitur të drejtën e të parlindurit tek vëllai i tij për një pjatë thjerrza. Dhe tani kur Isaku, që mendon që është plak dhe që mund të vdesi, ai kërkon që të bekoj Esau. Pse? Sepse brenda në këtë familje prindrit kishin preferencë me fëmijët e tyre. Isaku kishte preferencë për djalin e parë, Esau, dhe Rebeka kishte preferencë për djalin e vogël, Jakobin. Sot pra do të flasim për mashtrimin që Jakobi i bën babait të tij, të verbër Isakut. Titulli i mesazhit për sot është kur fëmia i të mashtron duke u betuar në emër të Zotit tënd. Le të hapim Biblën tek libri Zanafilës, kapitulli 27, dhe do lexojmë vargjet 18 deri në 20. Atëherë ai shkoi tek Ati dhe i tha: Ati im. Isaku përgjigj: Ja ku jam. Kush je ti, birim? Atëherë Jakobi i tha babait të tij: Jam Esau, i parlindurit. Bëra siç më ke thënë. Tani qohu, ullu dhe fillo të hash nga gjau im, me qëllim që shpirti i të më bekoj. Por Isaku i tha të birit: Por si bëre që e gjete ka shpet biri im? A ju përgjigj: Sepse Zoti, Perëndia jyt, bëri që të vi të kun. Edhe njerë, sepse Zoti, Perëndia jyt, bëri që të vi të kun. Letë lutemi. A ti dashur, ne të falenderojmë për fjallën tënde, o Zotë. Unë lutem për të gjithë vëllezërit dhe motrat e mia që janë në emigrim, ti të jesh së bashku me ta, o Zot. Lutem që fjala jote të flasi në zemrat e dëgjuesve, dëgjuesve. Lutem gjithashtu dhe për Radio 7 Albanian, kërkojmë që ti të bekosh këtu vëllezërit dhe motrat që shërbejnë, o Zot, me fjalën tënde në media. Kërkojmë që fjala jote të shkojë në çdo cep të botës, o Zot, sepse gjithë toka të mbushet me lavdin tënde, na thua në fjalën tënde, o Zot. Prandaj përdorna si kanalet e tua. Në emër në Krishtin e lutemi, amen. Shikojmë që Jakobi në asnjë moment nuk e vënë në dyshim korrektësinë se si duhet të afrohet tek Jati. Çdo gjë e kishte planifikuar mamaja e tij. Ai vesh rrobat e vllajt dhe shfaqet si vllaj, si djali i madh. Ai e dinte se në qoftë se maskimi i tij dështonte, do të sillte kjo
një mallkim mbi të. Te lexojmë tek vargu 12 pra. Pra nëse plani prishet, vllajti do ta mallkojë atë. Mashtrimi është i keq, por të mashtrosh babajnë tënd është akoma më keq. Të mashtrosh një baba të moshuar dhe një baba i cili është i verbër, kjo është e dënueshme. Sigurisht që Isaku nuk ishte më lart se Jakobi, se edhe ai e përdori mashtrimin. Ktu Isaku është bërë Abimelek dhe Jakobi është bërë si Isaku. Siç është babai, e njëjta gjë është dhe djali. Prandaj duhet të kemi kujdes kur flasim me prindrit, duhet të kemi kujdes kur flasim për besimin e prindërve. Kur përdorim emrin e Zotit. Jakobi këtu thot tre gënjeshtra në takimin e tij me tatin. E para thot që un jam Isau i parlindurit. E dita un bëra siç më the. Dhe kjo është mashtrim sepse çdo gjë e bëri mamaja e tij Rebeka. Çdo gjë që përgatiti. Dhe e treta që Zoti Perëndia i të më dha sukses. Gjendja shpirtërore e Jakobit duket në përgjigjen e tij ndaj pyetjes së Isakut në vargu 20. Zoti Perëndia i të më dha sukses. Jo vetëm që ishte një gënjeshtër blasfemuese, por Jakobi e shihte Zotin si Perëndin e Isakut dhe jo si Perëndin e tij. Po Zoti, çfarë ndodh? Pse i lejon njerëzit të bëjnë gjëra të tilla? Shikojmë që Perëndia nuk e miraton gënjeshtrën. Perëndia, na thot Bibla, e uren gënjeshtrën. Perëndia e uren mashtrimin. Por ata kishin vendosur që sado e keqë ishte mashtrimi në sytë e Perëndis, ishte i nevojshëm të bëhej për të parandaluar një mëkat shumë të keq. Dhe kjo shkonte përball duke shkelur urdhën e Perëndis pra. Shikojmë që ngjajnë historitë. E njëjta gjë bën edhe Abrahami kur shkon në Egjipt me Sarën. Ata nxitojnë më pas kur Perëndia u premtoi që nga Abrahami dhe Sara do të vijë një pasardhësi. Dhe ata nxitojnë dhe Abrahami bën marrëdhënie me Hagarin dhe lind Ishmaeli. Bibla na thot pra, mos përdor emrin e Zotit kot. Eksodi kapitulli 20 vargu 7 është një nga 10 urdhrimet. Sot njerëzit betohen në emër të Zotit ose në kokën e prindërve dhe dashurve të tyre. Mos u beto miki dashur në emrin e Zotit. Ose themi Perëndia i të më solli mua. Kjo sinon të zbuloj tek Jakobi që Zoti qëndron pas ngjarjeve të këtyre historive. E përfshin Zoti në mashtrimin e tij, por Zoti nuk është dakord me këtë, sepse Zoti nuk mund të tundohet nga e keqja. Tek letra e Jakobit kapitulli 1 vargje 13-14 na shkruan Jakobi, askush të mos thot kur tundohet jam tunduar nga Perëndia, sepse Perëndia nuk mund të tundohet nga e keqja. As ai vet nuk tundon askën, por secili tundohet nga dëshirat e tij dhe joshet. Mos je pra premtime, mos fol shumë, sidomos kur përdorim emrin e Zotit. Mos përdor emrin e Zotit kot, sepse Zoti nuk do të lërë të pandëshkuar atë që përdor kot emrin e Zotit. Dhe kjo gjë është e keqe pra. Pse? Sepse çfarë është emri? Emri është reputacion. Cili është nami i Zotit ton Jezu Krisht pra? Çfarë bëjmë kur themi jemi të krishterë? Mos vallë keq përdorim emrin e tij, mos vallëvojmë dyshim emrin e tij tek të tjerët. Emri ka reputacion, ka karakter gjithashtu. A do prishim karakterin ton duke keq përdorur emrin e Zotit? Ka autoritet. Zoti i dha autoritet Adamit që të jepte emër kafshëve. Si mund ta keq përdorim emrin e Zotit ne? Kur bëjmë emër për veten ton, përdorim për lavdin ton dhe jo për lavdin e Krishtit. Çdo gjë që bëjmë e bëjmë për lavdin ton dhe jo për lavdin e Krishtit. Do me thëmë bëjmë gjëra në emër të Zotit, por në të njëtën kohë kemi të shirë që të bëjmë emër për vete. Nga ana tjetër, ne bëjmë gjëra të cilat bota na shikon dhe që fyet emri Zotit. Lutemi për përfitimin ton, në vënd që të falenderojmë dhe të lavderojmë Zotin për gjithë shka që ka bërë, për na falur mëkatet, ne lutemi në emër të Krishtit në fund të lutjes. Por e dim ajo që kërkojmë, Zoti nuk e miraton. Nuk lejojmë veten të jemi plotësisht në kontrollin e Zotit. Ose kur nuk duam të bëjmë vullnetin e Zotit, por duam të bëjmë dëshirën tonë, dhe themi, do Zoti të më plotësojë dëshira. Por cila është lutja që Zoti ju na ka mësuar? U shenjtëroft emri yt, ardh mbretëria jote, u bë vullneti yt,
si në tokë dhe në qiell. Prandaj vëllezër dhe motra, le të mbajmë emrin e tij lart kur kemi dhimbje. Le të mos përdorim emrin e Zotit siç e përdor bota që e banalizon emrin e tij. E akuzon Zoti. Mos ta hedhim emrin e Zotit në balt. Hebrejt emrin Jahve nuk e shqiptonin, ata e lexonin Adonai, kur shikonin në shkrime emrin Jahve, sepse emri i Zotit është i shenjtë. Po kur bota dhe shoqëria e merr këtë emër të shenjtë dhe shtrëmbëron, e shkel, çfarë do bëj Zoti? Kur ti e merr këtë emër dhe për ditë ti e shkel, për ditë ti e shtrëmbëron, kur do të vi ora tënde e rrezikut, kur do të kesh probleme, kë emër do thërrasësh për ndihmë? Kur ti e ke shkelur, prandaj në problemet tona ne thërrasim emrin e Zotit, sepse Zoti do që të jetë miku ynë. Prandaj ne duhet të jemi admirues të emrit të Tij, të jemi dëshimtarë të Tij, siç Pali thot, dëshimtari im është Zoti. Tu Jakobi bën diçka, ai hedh firmën në atë që Zoti kur nuk do të firmoste, kur nuk do të ishte dakord. Mendoni pak sa luftra janë bërë në emrin e Zotit. Nga njëra anë krizatat, nga ana tjetër sulme terroriste. Emri i Tij, vëllezër dhe motra, duhet të jetë lart, që të mundemi të ngjitemi më lart ne. Tek Isaia kapitulli 28, Perëndia nuk do të lejoj, thot, të përçmohet emri i Tij. Te kapitulli 28 vargu 11 thot, për hir të vetvetes, për hir të vetvetes e bëj këtë. Si mund të lë pra që të përdhoset emri im? Nuk do të jap lavdin time asnjë tjetri. Emri i Tij shahet çdo ditë. Një shembull, kur thua që jam djali i filanit dhe përdor emrin e prindërve të tu, atë shikojnë me respekt dhe në të nderojnë njerëzit. Kur marrim simbole të krishtera dhe i vendosim në makinë apo bluza me emrin e Krishtit, por nga ana tjetër bëjmë shkelje, fyejmë emrin e Tij. Akoma kur profetizojmë në emër të Zotit sot, që themi kam parë vegjime, më foli Zoti sot, se u luta, si mund të përdorim emrin e Zotit kështu? Kur un kam një hall, një problem, po i lutem Zotit, por nga ana tjetër un lexoj, kërkoj në Bibël histori të ngjashme me problemin tim, kërkoj në vargje dhe të dëgjoj ti që thua un bëra një lutje dhe kaq ishte. Mos ndoshta jemi kthyer në dembela kur i kërkojmë Zotit diçka, akoma edhe të rinjt, të krishterë në thonjza, kur thonë që duam të martohemi dhe kërkojmë vullnetin e Zotit. Dhe vullneti i Zotit është ki djali ose ajo vajza. Dhe çuditërisht, vullneti i Zotit përputhet me dëshirën e tyre për të djalë të bukur që duan ata ose atë vajzë të bukur që duan ata. Gjithmonë është vullneti i tyre, është vullneti i Zotit. Po shesim pra jetën tonë shpirtërore dhe dëshminë e frymës së shenjtë për të treguar çfarë duhet të kemi kujdes pra. Perëndia nuk miret me ato fjalë që ai ka thënë. Ai pret nga neve që t'i bindemi ndaj zërit të Tij, sepse ai është Zoti i së vërtetës. Mos e përdor emrin e Tij kot. Emrin e Tij duhet ta adhuroj, ta çoj lart. Nuk e bëj pisë me gjuhën dhe mëkatet e mia. Sot shumë të krishterë po përndiqen për shkak të emrit të Zotit. Sot pastor dhe të krishterë po përndiqen sepse shpallin se njeriu është krijuar sipas shëmbulltyrës të Perëndisë. Vëllezër dhe motra, miq të dashur, jeto me respekt ndaj emrit të Perëndisë. Sado poshtë të jesh, vazhdo mbaj emrin e Tij të shenjtë. Mbaj e lart, dhe në qoftë se do të thrasësh, thirre emrin e Tij. Në qoftë se do të kërkosh diçka, kërko në fillim mbretërinë e Perëndisë. Pse? Sepse Perëndia kur nuk do të japi fjalë. Në qoftë se do thrasësh, do e kërkosh diçka Perëndisë. Dhe mendon se vetëm po të kërkoj në emrin e Jezusit do bëhet. Po të them se në qoftë se do thrasësh sa do kërkosh diçka, kërko në fillim mbretërinë e Tij, sepse Perëndia kur nuk do të japi atë që do, në qoftë se nuk është e para mbretëria e Tij. Sepse emri i Zotit është i shenjtë, të thë u lut dhe Zotin Jezu Krisht. Tek Gjoni kapitulli 17 vargje 6 dhe 26, që solla emrin tënd të shenjtë. Lutja e Tij për ne ishte që ne të përçojmë emrin e Tij të shenjtë. Pse duhet ta bëjmë këtë, vëllezër dhe motra? Tek letra e dytë e Timoteut, kapitulli 2 vargu 19, apostull Pali shkruan: "Megjithatë, themeli i fortë i Perëndisë qëndroni patundur dhe ka këtë vul, Zoti i njeh të vetët, dhe leti largohet pa udhësisë kushdo që përmend emrin e Krishtit."
Dhe në fund, kur do largohemi nga kjo botë, duke adhuruar këtë emër, duke shenjtëruar këtë emër, duke u lutur që emri ti të shenjtërohet, ati në qiell, në prezencën e ti, ne do të kemi emrin e Zotit na thotë tek zbulesa, kapitulli 22, vargu 4. Të gjithë do të kenë emrin të shkruar, emrin e ti. A ke emrin e Krishtit në jetën tënde? A adhuron emrin e Krishtit? Çfarë dëshire ke sot? A ke dëshirë të shenjtërohet Krishti brenda teje? Në qoftë se ti ndoshta ke mashtruar me emrin e Zotit të prindërve të tu, tani është rasti që Zoti të bëhet personal në jetën tënde. Të mos jetë një trashëgimi pra. Besimi të mos jetë trashëgues, por të jetë një besim personal. Bëje Zotin e prindërve të tu, Zotin tënë. Bëje Krishtin, shpëtimtarin tënë personal, Zotin tënë. I thuaj Zot, unë kam përdorë emrin tënë kotë. Ndoshta kam fyer emrin tënd, o Zot, dhe më falë për të mëkat, o Zot. Unë pendojmë për jetën time mëkatare. Pendojmë për mëkatet e mia. Unë lutem, o Zot, që ti të më falësh, o Zot. Unë lutem, o Zot, me pendim që ti të më falësh. Unë kërkoj që të vish në jetën time si Zot dhe shpëtimtar, sot. Unë besoj se ti vdiqe në kryq për mëkatet e mia. Unë besoj se ti u ringjalle nga të vdekurit dhe sot je i gjallë i vërtet. Më bëj fëmijën tënd, eja në jetën time. Dhe le të jetë jeta ime një kënaqësi për ti, ndërsa ndonderoj emrin tënd. Në emrin e Krishtit lutem. Amen. Zoti të të bekoj, vëlla motër, kudo që je. Në qoftë se ka një kishë aty afër lagjes tënde, shko në atë kishë së bashku me familje. Dhe në qoftë se ke nevojë për një Bibël, shkruaj tek Radio 7 Albania dhe ata do të ta dërgojnë. Unë ju bekoj në emrin e Krishtit. Mirupafshim në emisionet e ardhshme. Shpresojmë që t'jeni inkurajuar nga mesazhi i sotëm. Nëse dëshironi më shumë informacion për besimin, dëshironi një Bibël apo po kërkoni një kishë lokale në vendin ku jetoni, mos nguroni të na kontaktoni në adresën info@radiovis7.net ose na telefononi në numrin 068 60 27 511. Gjithashtu na kontaktoni në rrjetet sociale Facebook dhe Instagram me emrin Radio 7 Albania. Deri herën e ardhshme, bashkë miru dëgjofshëm. Emigrimi, lumturia e hidhur. Unë jam pastor Sotiri, një emigrant si ju, dhe dua t'ju inkurajoj dhe bekoj në përmjet këtij emisioni çdo emigrant shqiptar që jeton në diasporë. Historia e njerëzimit është një histori e emigrimi, por a ka një udhëzues për jetën e emigrim? Pse kemi mallë për njerëzit dhe të afërmit tanë? Këto pyetje do të marrin përgjigje në një seri mesazhesh nga pastor Sotir Anagnosti. Të dielën në Radio 7 në orën 13:21.